Masat parandaluese për COVID-19. Mbani distancë nga njerëzit të cilët kolliten apo tështijnë. Kollituni dhe tështini duke përdorur bërrylin, jo duart tuaja. Mbuloni hundën dhe gojën gjatë kollitjes apo tështitjes. Mbuloni hundën dhe gojën me kartë pecetë kur kolliteni apo tështini. Më pas, hidheni atë menjëherë në kosh. Shmangni prekjen e syve, hundës dhe gojës. Shmangni prekjen e fytyrës dhe lani duart sa më shpesh. Fërkojini për të paktën 20 sekonda me ujë të ngrohtë dhe sapun. Nëse jeni të sëmurë, qëndroni në shtëpi për të ndaluar përhapjen e sëmundjes dhe për t'u shëruar dhe prisni të merrni kujdes mjekësor. Dezinfektoni herë pas here sipërfaqet dhe objektet që prekni. Lexo të gjitha informacionet zyrtare që mundesh lidhur me COVID-19.